Dor dhe gjithë këto zvarritjet që ndodhin, në qenë se zonja Ismaili ta duhet zgjidhet në mënyrë ligjore dhe gjyqësore, po... Jo... Normalisht kjo kishte me qenë ajo që pritet nga një sistem gjyqësor, i cili është kriju për t'i zgjidh problemet e qytetarve, jo për t'i ngarku qytetarët edhe me tej. Fatkeqësisht ne vazhdimisht kemi has në shkelje nga ana e sistemit trendit edhe të ligjit përgjithësi, përfshi policinë, po pastaj edhe gjykatat edhe prokuroritë. Në palët cilat vinë të ne në inject për të kërku këshillim ligjor falas edhe në mbështetje, ne kemi shumë raste cilat vinë edhe zoja që ishte këtu, ka qenë dhe më tonë të këne në organizatë, kështu edhe erdhë sot këtu. Mirë po që nuk dalin ndoshta publikisht. Ndërsa shkeljet e të drejtave të njeriut, sepse shkelja ndaj individit nga ana e gjykatave, është shkelje drejtave të njeriut edhe. Është shumë problematike madhe për shkak që edhe vetë ato shkelje nuk ndëshkohen. Do të thotë ti ankohesh në një instancë më të lartë, ankesat këto të rregull të natyrisht, po se po, edhe ato të kthehen. Unë nuk po flas për ankesë ndaj vendimi gjyqësor, por edhe për ankesa ndaj shkeljeve të detyrës zyrtare, ose për keqpërdorim të detyrës zyrtare, ndaj gjyqtarve, prokurove, ose policve, nuk është që ka ndëshkime. Ne e dim, ato suspendohen për një kohë që për qytetarë cilë ndoshta jënë laik, nuk kuptojnë se që do thotë suspendimi, ajo është vetëm një pushim, thuj se mundesh me ndajt në shtëpi, me rogë dikun 70-80%, nuk e di saktësisht sa e marin, vetëm pak i zvoglohet roga dhe pastaj ata kthehen prapë në pozitën e njëjtë që kanë qenë duke punu, edhe në rastet kur i kanë shkelë të drejtat i qytetarëve në mënyrë drastike, që do të thotë ja kanë humbë të drejtën qytetarit për të drejtën e tij në të drejtë, do të thonë me u zgjidh rasti siç është e kërkuar me ligj, fillimisht, por edhe të drejtën në pronë, sepse e ka keqpërdor detyrën e tij për arsye të ndryshme, qoftë për shkak të frikës se mos po ndëshkohet nga burri i asaj grujes ose i zojës, qoftë për shkak të korrupsionit, qoftë për shkak të mendësisë të tij individuale, personale, e cila duhet në profesionalisti e zhvesh veten nga mendësia e tij personale. Nuk është më rëndësi se çfarë mendon gjyqtari personalisht, çfarë bën ai në familjen e tij personalisht. Është më rëndësi siç e zbaton ai ligjin, si e zbaton ligjin. Kur nuk e zbaton ligjin në mënyrë si janë dispozita, do më thonë, ligjore, të specifikume në ligjë, atëherë a i bën keqpërdorim të detyrës, atëherë a i duhet të shkarkohet, a i duhet të shkarkohet. Nëse ne nuk fillojmë të shkarkojmë policë, gjyqtarë, prokurorë, asë njëherë nuk kemi me arritë me pas vendime meritore. Problematika është që këto nuk pëndodhin të këne. Pra ju shihni subjektivizëm shumë në gjithë këto zvarrite? Jo subjektivizëm, është shkelje e ligjit, është keqpërdorim i detyrës zyrtare. Unë të tregova pak më herët që ka dy vite që unë e kërkoj për policisë të ma tregojnë, të me tregojnë pse nuk ma kanë dhe një kopje më të mirë, pse nuk e gjenë dosjen time. Time, personale, që e kanë zhdu këtë rastit të dhunës, që e kom lajmëru në vitin 2017. Sot, më erdhë, e-maili, ja ku e ke, mund është me lexu, mund është me afru të kamera. Po mund të regoni të kamera? Ku, mund thot policia e Kosovës, që unë nuk kam inicu rast, në bas të hetimeve që ata i kanë bo, nuk e di apo lexot apo jo, po mundeni me verifikun vetë. Ska rëndësi ti me rëndësi është që e interpreton? Jo, nuk e interpretoj une, që e ka avokati, ledzoje që ka shkru policia, edhe ku une, ato më thonë mu, me vërtetim, që unë nuk kam inicura, se e kanë zhduk dosjen, e une e kam kopjen me nënshkrim të policit edhe deklaratën. Do të thot, në institucionin e policis të Kosovës, që ne e kërkojmë të drejtën tonë, mbrojtjen e sigurisë tonë, zhduken dosjet. Si kurse zhduken do njëherë dhe në prokururi. Me e sharë dhe njëherë për audiencën, sepse nuk di a mund të akceptojnë. Pa ti ke patu rastin e hapur, që e dëshmon. Të dhunës në familje. Ndërko, sot zyrtarisht policia... është i hapur edhe une e kam kopjen
e deklaratës sime me nënshkrim të policit. Po, ndërkohë sot ju ka ardhur emaili ku ju thot se ju nuk e keni hap kur këtë rast. Po. Pikrisht prej policisë së Kosovës. Me CC madje edhe si drejtorin e përgjithshëm të policisë Samedin Mehmetin. Si ka ndodhur? Ka ndodhur, si... sepse siç e thash, ka ndikime në institucione. Për shkak se nëse personi tjetër është më i fortë ekonomikisht, ai ka shumë të lehtë ndikimin në institucion. Edhe përfshihen, edhe tash dukin dosjen. Un kam pas maneret në një këtë... Këto thot, ja, i bie tani se ata kanë me marrë kallëzim penal prej meje. Kjo i bie. Policia Kosovës. Po, kjo i bie. Që ta sharojmë si pas logikës edhe tyre. Edhe që, në fakt, jo un, po ata do të detyrohen në basë të detyrës zyrtare ta bëjnë, sepse shpesh herë nuk e bëjnë, dërsa e kanë kur është vepër penale, është dukja e dosjes, keq përdorimi i detyrës është vepër penale, atëherë ata vetë duhet me inicu. Se unë i kam 16 procedura, të cilat më zvaritën, që 5 vite, edhe nuk ndodhe dhe më parashkruan, si që parashkruan shumë rastet tjera të kur gratë e kërkojnë pronën e tyre, edhe nuk ndëshkohet asë një prokuror, asë një gjyqtar, asë një policë. Unë i kam të vërtetuar, asë që i kanë të vërtetuar apal që vintën e, do të thotë ku ju ka ndodhë me jashtëduk dosjen, edhe unë nuk e besoj sa. Që është zhdukur, i bie që është zhdukur përsa i takon inicimit të procedurës dhunës në familje. Dhunës familje. Po përsa i takon pronës, e ke zgjidhur aspektin e pronës? Jo, nuk është zgjidh. Më është dashtë me bo kallëzim penal ndaj agjencisë kadastrale, e cila ka falsifiku dokumente në bashkëpunim me kryesin e dhunës në familje, që është në këtë rast dhunë ekonomike, tjetërsimi pronës, fshehje e pasurisë, etj. Edhe pse ka ekzistuar vendimi gjyqësor për masën e sigurisë që ato të mos tjetërsohen, nuk është implementuar vendimi gjyqësor nga katastri, janë manipuluar dokumentet me data, do me thonë, thjesht, ata dhe tani janë në hetime, është duke, është ngrita, do me thonë, janë ngritë hetimet, edhe të shofim tash si do të përfundojnë. E tjetra që e kam bërë në prokurori, do më thonë kërkesën, kallëzimin penal për mashtrim dhe deklarim të rrejshëm në gjykatë, sepse deklarimi i rrejshëm në gjykatë me manipulim të provave, është vepër penale, nuk guxon të ndodhë me nenin 392, kodi vjetër, e kodi i ri nuk e di sa është, është deklarimi i rrejshëm dënohët. Edhe e kam bërë, edhe këtu pa din, edhe prokuroria nuk e gjen lëndën. Derisa unë e ja dërgoj dëshmin, edhe derisa thonë që nuk ka ndërmarrë hetime prokuroria, 2 vite, nuk e ka ndërmarrë asë një veprim. Edhe në fund, kur unë do të bëj kallëzimin penal se atë, do të bëj pa tjetër, jo vetëm ndaj kësaj, po ndaj si cilit person që privatisht ose zyrtarisht,